shkruan Artan Fuga. Kush e helmoi popullin e Krujës, çfar bëhet? Njoftohet për 500 të shtruar në spital me helmim në Kruj, dhe media nuk çon gazetarë të investigojë dhe të raportojë nga Kruja. A thua se duhet të shkojë në Kazakistan? Kruj o Kruj është një vrap pele larg nga kali i Skënderbeut në Tiranë. Të na raportojnë live nga terreni, familje me familje, nga spitali, nga ujësjellsi. Kush u helmua, me çfar kurohen, si është gjendja në spital, cilat lagje janë prekur? Raportojnë nga studiot hyrur në majt tavolinash. Në vend të kësaj merren gjithë ditën se çfar i tha kryetari i komisionit drejtoreshës së administratës të kuvendit. Dil jashtë. Nuk dal, mos dil, do dal, po turp mo nuk kemi. Gjithë qeveria duhet të ishte në Kruj. Kërkim ndjesë dhe marrim masash urgjente. Kemi helmim masiv të popullsisë, ndoshta edhe me dashje. Ujësjellsi i Krujës jep njoftime. A thua se është në rrete Salis Saltikut, kur duhet të ishte vendosur para akuzës. Menjëherë, a e kontrollojnë cilësinë e ujit çdo orë apo varja? Krutan Hesapi le të helmohen. Turp, unë pres që prokuroria të akuzojë ujësjellsin për helmim masiv të popullsisë. Çfarë fakte shpret të mbledh? Faktet janë brenda në spital. Mirë, qeveria është në gjumë, po deputetët e opozitës çmërrin në kolltuqe të ngrohtë në vend të zaptojnë Bashkinë e Krujës dhe ujësjellsin për ta tundur atë vend. Hajde opozit, hajde, apo merren me kalin e ngordhur të zgjedhjeve të 25 prillit, të njohura nga partnerët ndërkombëtar. Pas kanë bërë zbulimin e madh se zgjedhje që kanë të parregullta me që nuk votuan emigrantët. Çfarë komedie, helmim masiv. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.